Flojera Davidi do të ketë në dorë dosjen e ish-kryeministrit Sali Berisha për privatizimin e kompleksit Partizani. Davidi ka përfunduar studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2014. Pas një periudhe stazhi në gjykatën e Tiranës u emërua gjyqtare në gjykatën e Korçës. Në tetor 2019, Davidi u komandua për një periudhë 2 vjeçare si këshilltare ligjore pranë njësisë mbështetëse të komisioneve në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Në majën e vitit 2021, Komisioni Pavarur i Kualifikimit vendosi në mënyrë unanime të konfirmojë në detyrë gjyqtaren e Korçës. Flojera Davidi nuk u evidentuan probleme as për pasurinë dhe as për figurën e gjyqtares në fjalë. Lidhur me pasurinë, komisioni nuk ka gjetur probleme në pjesët taksuese të gjyqtares Flojera Davidi në dy sipërfaqe toke bujqësore të përfituara nga familja origjinës në vitin 1993 në bazë të ligjit për tokën në fshatin Goricaj të Lushnjës. Po ashtu ka rezultuar pa probleme dhe rezultatet e hetimit administrativ për pjesët takuese në shtëpinë ndërtuara nga prindërit në vitin 1986 dhe të njësi e shërbimi në vitin 2001 në proces legalizimi që janë përfituar ndërmjet trashëgëmis nga baba i ndjerë. KPK tha se subjekti të rivlerësimit nuk e shkaluar bara e provës për këto pasuri dhe për dy prona të prindërve të bashkëshortit të cilat ishin krijuar përpara lidhjes së martesës dhe emërimit të Davidit si gjyqtare. Lidhur me figurën si gjyqtare u debatua vetëm një vendim pa fajësie të dhënë nga Davidi për një zyrtare lokale të akuzuar se kishte marrë 20.000 lekë rushfet. Rasti u zbulua nga kamera të fsheta të një emisioni investigativ. Davidi e shpalli zyrtaren në hipotekës të pafajshme. Gjykimi bëri bujë në media dhe u cilësua si një vendim i rrallë pasi vetë pandehura kërkoi të dënohej, por gjyqtarja vendosi për jo dhe kur u pyet nga komisionerët e vettingut pse veproi kështu, Davidi u përgjigj: "Gjykata duhet të bazohet në atë që provohet në procesin gjyqësor, pra bazuar në prova. E kuptoj që ka një konfundim pse vetë pandehura ka kërkuar dënim. Ajo kishte kryer veprime jo konform detyrës, por jo konform veprës penale për të cilën akuzohej. Nuk do të kishte qenë ligjore të dënohej dikush, pse e pranonte akuzën pavarësisht se nuk ka kryer element të veprës penale." Gjyqtareja Flojera Davidi deklaroi se i qëndronte vendimit të dhënë për saj, ka shkelje etike, por duhet të provohet ja çdo dyshimi të arsyeshëm vepra penale, sipas bindjes time, prokuroria nuk e provoi dot. Kam dhënë drejtësi, përfundoi ajo. Ajo theksoi se nuk do të kishte qenë ligjore të dënohej dikush, pse e pranonte vet akuzën, pavarësisht se nuk ka kryer element të veprës penale. Vendimi i saj më pas u gjeti drejt edhe nga apeli. Nga hetimet e vettingut u konstatua se ajo ka aftësi të mira profesionale, organizative dhe ka etik në punë dhe aftësi profesionale. Në tetor të vitit 2022, Këshilli i Lartë Gjyqësor emëroi gjyqtaren Davidi si pjesë e trupës së gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit.